Partia Socialiste e ka amnistuar përfundimisht Ilir Metën sa i takon lidhjeve të tij me sigurimin e shtetit. Një vit më parë u trumbetua me të madhe se ai kishte qenë spion dhe madje u bën ndryshimi i ligjit për të deklasifikuar dosjet e sigurimit. Më pas Partia Socialiste depozitoi disa nisma për të larguar spionët nga politika, madje u propozua që ata të mos jenë as kryetar partie. Në korriku futon agjend ndryshimet në këto ligje, por PS i shtyu për në vjesht pasi BE kërkoi që të studioheshin më shumë. Kuvendi ka publikuar kalendarin e rit punimeve dhe bie në sy se nismat e propozuara nga Teoland Balla janë shtyrë pa afat. Nuk ka një datë se kur do të shqyrtohen. Projekt ligjet parashikojnë ndryshime në ligjin për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emrohen ose ushtrojnë funksione publike i njohur si ligji i dekriminalizimit, si dhe në ligjin për partit politike. Në rastin e parë parashikohet heqja e mandatit të deputetit për personat që verifikohen nga Autoriteti për Informim mbi Dokumentet e Ish-Sigurimit të Shtetit (AIDSSH) se kanë qenë bashkëpunëtorë të ish-sigurimit famkeq dhe në rastin e dytë tyre personave u ndalohet të jenë kryetar të një partie politike, por sipas kalendarit, por edhe sipas informacioneve të pamfletit, këto nisma nuk kanë për të shqyrtuar ndonjëherë. Duket sikur ka një pazar të fshehtë në mes. Ilir Meta tani nuk përbën kërcënim për Ramën, dhe ai nuk e luan. Në momentin që ai do të kthehet në kërcënim, me shumë mundësi do të riaktivizohen ligjet në fjalë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.